Një 57 vjeçar ka ndërruar jetë pasi ka pësuar një infrakt teksa po udhëtonte me makinë në aksin Shkodër-Moriçan në afërsi të fshatit Zues. Viktima i cili mësohet se është nga fshati Vukatan në Shkodër, po lëviste me një automjet tip Volkswagen me targa AA502IM, ndërsa drejtuesi i mjetit ka pësuar infrakt dhe ka humbur drejtimin e mjetit, duke u përplasur më pas me disa kazan, të cilët kanë shkaktuar dëme materiale dhe në automjet. Shërbimet e policisë dhe ambulancës kanë bërritur në vend ngjarje e megjithatë ka qenë shumë vonë për 57 vjeçarin fatkeq. Ndërkaq bëhet me dije se viktima ka qenë vetëm në automjet dhe në momentin e ngjarjes nuk ka patur kalimtar apo automjete të tjera për rreth.